Tenton të jap fund jetës bashkëshortja Erion Goxharës, efektivi që plagosi Lorenz Koston. Bashkëshortja efektivit Erion Goxhara ka tentuar vedrasjen të martën e 5 nëntorit duke konsumuar fostoksin. Burimet thanë se ajo u dërgua me urgjencë drejt spitalit. Nuk dihet ende gjendja saj shëndetësore. Efektivi Erion Goxhara ndodhet në burg pasi plagosi me armëzjarri kolegun e bashkëshortes Lorenz Costa në rrugën të komuna e Parisit më 19 gusht, pasi dyshonte se kishte marrëdhënie me bashkëshorten e tij. Efektivi u dorëzua 2 ditë pas krimit.